po shqetësuar të gjithë shqiptarët që të jenë të sjellshëm dhe të ndjeshëm ndaj gjithë atyre njerëzve që për shkak se natyra nuk është treguar bujare siç është treguar me të gjithë ne, i ka vendosur në një sfidë të vështirë. Prindrit dhe familjet e tyre sidomos. Kjo nën që na ka shkruar dhe i është përgjigjur me shumë dashuri ftesës son për të bërë protagoniste këtu gjë më të shtrenjtë që kanë jetë vajzën. Unë tani kam emocion, sinqerisht kam emocion sepse e di që është një fëmijë atje mbas kuintave që e pret me padurim, ka shumë javë që e ndjek Dance With Me, edhe ka kërkuar që të jetë pjesë dhe të vallëzojë këtu, nëna na shkroi, donte që t'ia bënte të mundur dhe realitet këtë dëshirë dhe ne e kemi pranuar me shumë kënaqësi që kjo 16 vjeçare e mrekullueshme ashtu siç është, e jashtëzakonshme për aftësitë që ka dhe për lidhjen që ka me artin dhe muzikën, të vi dhe të na emocionojë dhe të vallëzojë. Por më parë do shohim historinë e saj. Shumë prekësen. Përshëndetje, Dance With Me. Unë jam mamaja e Vlerës. Seems like it was yesterday. Një vajzë 16 vjeçare e cila ka lindur me sindromën Down. Fakti që po ju shkruaj është se vajza ime është shumë e lidhur me programin tuaj të kërcimit. Dhe dua të realizoj një dëshirë të madhe e saj. Atë të vallëzimit në skenën e saj të preferuar, edhe të them pse ne jemi të lumtur që Vlera është në jetën tonë. Jeta jote e dashur bi, ka qenë një jetë shumë e vështirë. Por ne jemi munduar të ta bëjmë atë sa më të bukur. Se ke pas mundësi më kohën si shoqet e tuaja të moshës jote. Për ty gjithçka ka qenë ndryshe që në momentin e parë kur ke lindur. Por ne të kemi planuar dhe të kemi dashur pa kushte. Sepse ti je gëzimi jonë i madh. Po të mundja të lëvizja malet nga toka vetëm për të të parë të lumtur. Dhe jam e sigurt që ashtu do të bënte edhe babaja. Edhe vllai i që ti do aq shumë. Albi, djali i nonës, falenderoj që kur nuk ka ngel hatri që unë e marrë me Vlerën, e s'ku mujtë me taku shtu ty. Ju dë nana shumë. Të dua, Vlera, sepse një nën i jep jetën e fëmijës. Por një nën e vërtet do t'jep të jetën për një fëmijë.